Ta shkojmë njëherë live me presidentin e Republikës. Kodit zgjedhor. Prandaj, komuniko me zotin Rruçi, me që nëse ishme shumë përvoj, edhe mbulon qarkun e fjerit. Në rast se vërtet banderolat tua e shqetsojnë rilindjen dhe kryer rilindasin, hiqini banderolat tuaja, derisa të mbarojë mitingu i rilindjes, dhe pastaj vendosini prapë, se nuk është ky problemi më i madh që ka fjeri, edhe që keni dhe ju si forcë politike dhe gjithë Shqipëria. I di fjerin shumë mirë të gjitha historitë e kryebashkiakut, edhe të rilindasve të tjerë. Edhe do t'i gjykoj dhe do t'i ndëshkoj me një vot të jashtëzakonshme plebi shqiptare. Dhe do t'i përkraj juve se jeni gjithë figura të reja, jo xhaketa të kthyera nga 3-4 herë. Tani, me qënë se unë kejti do iki në Vlorë mas një 2 orësh dhe të kaloj nga fjeri, më bëj dhe një ndërë të lutëm, i thuj zotit Rruçi, që jo vetëm i hoqim ato banderolat e lësis nga objektet me qera që ka marrë lësia si pas kodit, që të mos shqetsoni kryer lindasin, por na ka thënë presidenti i Republikës që t'i japi juve ca postra të kryer lindasit, se do vete vetë ja dhe para se t'i kim lorë, t'i ja dhe në firë, që të knaqet ai, edhe që të shtohet edhe mëtej urrejtja për këtë provokator të ndyrë që kërkon të prishë zgjedhjet ditën e diel. Ky është problemi KD. Nuk janë banderolat as të tuat, as të LSI-s, as të Arbençukos e as kujt tjetër. Dhe ndërkohë u bëni thirrje gjithë grave e gjithë burrave të fjerit e të Mallakastrës të imprejnë sfurqet, kosoret, sopatat, çfarë kanë, se kanë ata ose janë mi të punë. E ti ken gati për ditën e diel, e po u preki vote vetme, si që bën gratë trimet Libofshës në 94, ashtu do të bëj gjithë fjeri dhe gjithë Shqipëria me nkrye presidentin. Kjo është çështja këti. Dhe tje e kuptom se bëjnë ata vagabonda dhe hora këtë gjë. Që të dalin militantët tuaj aty, e të bëhet qerri madh tani, edhe pastaj të kërojt ideja si që bënë në Elbasan atë konfliktin artificial atje, të kërojt ideja si kur lësia me porosit presidentit. Me porosit presidentit, se ju shdo gjepën me porosit presidentit. Prish mitingun e Parti Socialiste. Dhe në një diplomati korruptuar të shkruaj që pati gjëra këte, por pati dhe probleme këte nga kraut tjetër, kur ne dim shumë mirë, se nga vind gjitha problemet me zgjedhjet e lira dhe të ndeshme, sepse dim se kush e bëri Shiakun, e dim se kush e bëri Dibrën, që mban peng gjithë Shqipërinë. Dhe tani, duhet i them edhe njëherë kryerit lindasit. Shumë mirë bëre, basë ulurimave të mia dje që i arrestove 3 rrugaçët dhe banditët u në Kavaj, që i le 24 orë, i mbaje me të ngrënë me të pira, e me garancira. Ti më akuzove mua që nëzis dhunën në Kavaj. Ndërko që i dërgove ti dhe 7 bytë, kriminal, në Kavaj, 4 hora, 2 prej cile punojnë në bashkinë e Kavajs, dhe tjetri që bëri aktin i lidhur me narkotrafikantë, të t'i vdes për këta narkotrafikantët. Të lutem foton e Kavajs. Ky këtu me mbjemin e lezë është kryetari PS-së Kavaj. Ky këtu është Alket Beu Baxhanaku, kryetari të bashkisë Rilindës Kavaj. Ai është vetë Redian Krali, kryetari bashkisë Moniste Kavaj. Ai aty është Dorian Troplini, polic bashkiak, i cili ka hyrë me dhunë edhe ai në zyrën elektorale të Partisë Demokratike momentin e krimit. Ai tjetri është Ndriçim Janunzi ose Ndriçim Tahiri, se këta e kanë me 3-4 emra këta miqtë e këtij Edi Ramës atje të punë, që ka bërë plagosin dhe që ka skuqur me gjak zyrën elektorale të Partisë Demokratike që e pash vetë atje. Ai atje është Markel Shtylla, është drejtori policisë bashkiake të Kavajs. Ky është shtabi i dhunës dhe i krimit elektoral.
dhe i provokimit të opozitës Gavaj. Unë s'kam asnjë lidhje me asnjë nga këta. Këta i nxit Edi Rama. Dhe këta ta di policia nuk kam vetë motive të dobta. Ti lër policia këto lëra. Bëri shumë mirë policia që i arrestoi, edhe pse me shumë vonesë, se ngjarja ndodhi mes Kavajës. Nuk e di, a janë shkarkuar nga detyra këta dy vagabond. Por asnjëri që do të përfshihet në krim zgjedhor nuk do të ketë më vend në administratë publike të Republikës së Shqipërisë. Mas 25 prillit do ketë ligj të posaçëm. Çdo njeri në administratën zgjedhore që shkel kodin zgjedhor nuk do të ketë më vend në administratën qendrore dhe vendore të Republikës së Shqipërisë. Duhet ta kenë të qartë të gjithë, çfarë do të thotë. Dhe çështja tjetër që dua të ngrej është policia të bëjë detyrën, unë do të çoj edhe një listë me persona të kërkim që janë që të mbrojtën nga policia dhe persona me armë paleje, siç ishin edhe këta që hynë se ndjen të mbrojtur nga policia atje edhe nga shteti i kapur nga mafia, të bëjë detyrën e saj. Nuk dua më jo një pikë gjaku të shqiptarët të derdhet për zgjedhje. Por nuk dua as një pik loti, se cili të votoj si pas mendimit ti, si pas bindjes ti. Dhe në qofë se Edi Rama me 71 mandate në mënyrë demokratike, do t'ja jap edhe mandatin e presidentit. Ti marit gjitha, pas një problem. Qofë se ky është vullneti popullit shqiptar. Ama u prek një vot, Edi Rama nuk do të gjej vrim ku të futet. Sepse nuk i vajtën militantët e PD-s në zyrën e Partisë Demokratike, nuk i vajtën as ata të PD-s atje, se po të ishin vajtë atje, do kisha qenë 10 herë më i ashpër me këta përfaqësuesit e opozitës. Kështu që Kedi, të lutem, ju shpeshe nuk më dëgjoni mua, po unë kam pak eksperiencë dhe e di se si funksionon kjo çështje më mirë. Kështu që pyet e Gramozin, në qofë se duan në vëndet që keni paguar ju që rasi pas kodit të vijen portretet e Diramën sot, vi unë edhe i vë aty nuk e kam fare për turp, sepse fund fundit kjo vetëm e ndimon çështjen e referendumit. Tani kemi një çështje tjetër para se ju të ngri dorën, se do të kemi vazhdimisht do 2-3 orë me fakte, me dokumenta, me video, me gjitha gjërat në shërbim të çështjes së zgjedhjeve. Të nderuar qytetar, ndalimi i votimit të emigrantëve tanë nga Greqia në zgjedhjet e 25 prillit përbën një akt të dhunshëm, barbar, diskriminues dhe antikushtetues të ndalimit të së drejtës të sankcionuar në kushtetut për të zgjedhur dhe për të zgjedhur që duhet të gëzoj çdo shtetas i Republikës së Shqipërisë moshën 18 vjeç. Arsyetimi i ndalesës dhe diskriminimit të mira bashkëdhjetarëve tanë për të marrë pjesë në votime për shkak të pandemisë është pretekst fals i pabazuar shkencërisht, absurd dhe një përdorim politik dhe i paskrupullt për përfitime elektorale nga situata e pandemisë nga ana e Partisë Shtet. Kjo është farsa dhe dështimi i turpshëm i gjoja përpjekjeve për përfshirjen e diasporës dhe migrantëve tanë në votime, të cilët jo vetëm që nuk po përfshihen atje ku jetojnë, por po ndalohet edhe drejta për të ardhur atje dhe për të votuar. Këtë besojmë ne, Komitetin Politik të Partisë Shtet, që zbaton qorazi urdhrat e diktatorusit në largim dhe që fshehen nga statistikat rreth 10.000 vdekje të shkaktuara nga Covidi, apo qendrën kombëtare të kontrollit të sëmundjeve të Amerikës, një autoritet shkencor i padiskutueshëm botëror, i cili shpreh se qytetarët e infektuar me Covid, si dhe ata të ekspozuar ndaj tij, mund të votojnë lirshëm dhe pa kufizim, duke u paraqitur personalisht në qendrat e votimit. Ky udhëzim u zbatua në zgjedhjet presidenciale. 5. Ky qëndrim i kësaj qendre është qëndrim i vetëm teknik dhe ekzekutiv për këtë çështje, pra profesional shkencor. Dhe së fundi, i bëj apel urgjent qeverisë, komitetit ekspertëve të manipuluar dhe komisionit qendror të zgjedhjeve të heqë më njëherë këtë ndalesë që përbën një dhunim flagrant të kushtetutës, duke penguar të drejtën e qytetarëve tanë për të votuar
dhe për të zgjedhur përfaqësuesit e tyre legjitim në drejtimin e vendit. Tani shërdha juaj.